Në nisje të vitit të ri akademik, deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi akuzoi qeverinë se ka kapur një pjesë të madhe të universiteteve, duke emëruar dekan dhe rektor. Nga Seria Blu, Vokshi premton se opozita do të vijojë me denoncime pasi sipas saj, një pjesë e drejtuesve kanë punime plagjature dhe kanë probleme me drejtsinë. Ky vit akademik fillon me drejtuesit e rinj të universiteteve që dolën nga zgjedhjet e qershor korrikut. E na treguan se partia e rilindjes ka kapur edhe nivelin më të lartë të shoqërisë, botën akademike dhe profesoratin. Në shumicën e rasteve, drejtuesit e sotëm të botës universitare janë paracaktuar të paktën 2-3 vite më parë, pagar, zero konkurencë. Zgjedhjet e fundit në universitetet janë gjë tjetër, vetëm se mbërthimi politikit tyre nga pushteti i Edi Ramës. Aq shumë drejtues pa integritet, me probleme me drejtsinë, me pronësinë intelektuale ka universiteti në krye sot. Saqë dhe zgjedhjet universitare janë konsideruar si zgjedhjet e bandave të hajdutëve të pronës intelektuale me tituj akademik. Intelekti i gënjeshtër dhe gërkësia drejton sot universitetet e Shqipërisë në rastet më të shpeshta. Rëhmisit e gropës o thellë thithse të arsimit shqiptar drejtojnë sot një pjesë të mirë të universiteteve.